një sër prekurorës që janë bështetur nga Sorosit, Duke okay. që po fryun një erë e re në cilën Sorosi si në asë një palë zjedit tjera u vunë në fokus u eqën kundështari kryesor si Trumpit e shtu edhe Elon Musk. Era e re, Sonila, ishte uh, era që u përpoqë të prezentoj uh, faktori Soros. Era e re ishte era kur uh, kapim prokurorët dhe gjyhtarët apo drejtsin në një sens dhe përdorin për të shantajuar politikën ose për të vënd politikën në një cep të caktuar. Uh, standartit e normaliteti është ajo ku po përpichemi të shkojmë. Po përpichemi të këthejmë normalitet. Normaliteti është që gjukatat janë gjukata, mm -hmm. prokurorët janë prokurorë, dhe nuk ndërhyn në aktivitetin politikë, përsa ko nuk ka shkelit ligjit. Kur ka shkelit ligjit, ke rëndën një redikcion. Quditërisht, ka ndodhë një mpirje e opinionit publik, sepse po ta aveshrej që të arrisht të kapësh prokuror, pra të kapësh, kur themi fjallin të kapësh metaforikisht, të lobosh prokurorët e shteteve, gjykatësit e shteteve, janë në fushat, gjdo 4 vjetë, zgjidhen. Dhe aty vjen nevoja për financim. Kjo është një nga arsyet, për shumë, pëse ju do shqitin qështit e Zotit Trump, që shkuan në për gjukata federale, janë të gjitha të vendosura si pas shkronje së ligjit. Dhe Zotit Trump nuk është fajtor në asin qështi federali. Me ka 91 akuzat në gritur në detri. Pa tjetër, 91 është si ajo qështja në New York, që janë 37 akuzat, Po ta shofësh, bëhet fjalë për një rregull kontabiliteti. Nëse merr avokatin tënd dhe i thua bazuar për çështjen X, të lutem paguaj dhe parat mm -hmm. dhe ja ku i ke, është çështje kontabiliteti se si e ke vend mm -hmm. në balance sheet, o, në, në deklaratë fiskale. Është e padgjuhshme. Mm -hmm. Po ja që është bër. Kush e bëri? Kush është prokurori që e solli këtë çështje? Gjim dorën Sorros mbrapa. Në të njëjtën mënyrë në Xhorja gjetëm dorën Soros. Dhe këtu janë qështet janë problematike, të cilat sot po i shofim, biles si ishin dajme të lidhje me prokurorin Jack Smith, i cili pa. pak nga pak duhet të të rriqe. Eh. Por po të veni re, veni re dhe kohën, se si zoti Smith, me gjithë respektin për të për postin që kam bajtur, po të veshere kohën kur silën atë pa Janë të gjitha në koncert me mediat, në sinkron me mediat, që të dilet dhe të goditet, dhe që për televizur sondajet 2 pikë, se po televizit sondajit 2 pikë, A i sondash fillon efekti dominat. A prodhon pa tjetër. Dhe kjo loj është një loj letrash. Problemi është kur do binte. Mendoj që zoti Trump... Mm -hmm. Arriti, dhe sepse hoqe. habiqme është. Dhe më thënë, këtë 91 akuza bledi të godit fuqishëm, të fuqishëm. Këtë pjesë shumë të madhe të medias kundër amerikanët votojnë. Dhe ky quhet rikthim. Patjetër është një rast i dytë në historinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës që një president rikthehet pasi ka humbur në një palëzgjedhje. Rikthim për cilin ka folur edhe zoti Berisha. E ndjekim pak treshin. Rikthimi Donald Trump pasi u përpoqën me atentate të përcaktonin prezident e të bashkuara, është rikëthim sa toksor, aq dhe hynor. Unë rëfeva ju se një president i shtetet të bashkuara i kishtë e thërë një miku tim kura i Po fliste për mua, se në ujrat e një lumi nuk lahesht do të dyher. Unë, atë shtator të 2021, isha personi që në ujrat e një lumi isha lahet dyher, por u zotoma se do lahen dhe herën e tretë. është rrava jonë, është rrava jonë, është rrava jonë. E pashmangshme, uh, ose pashmangshme paralelizmi që është bërë disë situatës, së një situatës uh, një një rriu i cili me gjithse me nënë të dite një akuza uh, që i ngrishin në herë pasere për që është nga më të ndryshme nga evazioni fiskal tek uh, marja dokumenteve klasifikuara, mostarën për nëstarën uh, Stormy Daniels, e kështu marat, uh, a më ratë, arritit më rtet dhe nominimin e partisë, të fiton të dhe zvjedhjet dhe të jetë sot president. Senatin? Senatin, shpën shpën në dhe dhe në, në, në profesorat. Ndërko, nga në tjetër... Si? Trajfekta. Po, trajfekta. Fix, tra një fitore, bince. Nga në tjetër, zotit Berisha, i cili në fakt ka ë, është në hetim, ose përfundojë hetimit, anë i pritet gjykimi të qështjes. Dikimi. Po, gjykimi të qështjes. Pa mërë se ka marrë nominimin e partisë të ti, mbahet në aresë shtëpije, i privohet e drejta për të konkuruar dhe më pas po dhe u dhunua dhe dhunimi pra atentati për vrasin që u bë Trumpit dhe goditja që u bë zotit Berisha. Goditja që u bë zotit Berisha, pra një paralelizëm i cili për disa njerëz mund të duket edhe qesharake si mund të krahasohet ajo që ndodh në Amerikën e Madhe me atë që ndodh në Shqipërinë okay. e Vogël. Por në fakt çuditërisht emërusi i përbashkët dhe jo më kohë të pyeta edhe uh, Reshardin mbetet Sorosi në akuzën e përbashkët që shtrohet për mënyrën se si drejtësia është përdorën për të kryuar persekutimi politik, edhe në shtetë bashkura edhe në Shqipëri. Shqiko, Zotë Berisha ka qenë konstant në raport me, me Sorosin, po duhet ndalën pak të këpjesa e, e, e rikëthimit. A është i mundur rikëthimi? Shpesh thonë që pës, Sali Berisha nuk duhet rrimë më, ose përdojt kërë të kërëtikullimi, Sali Berisha është shumë i vjetër në politikë, të të tjere, të tjere, të tjere, të tjere, të tjere, të tjere, të Nga Amerika, vjen një mesajsh, përse kjo pjesë e drejtësisë janë standardet të lëhtarshme, të ndryshme, por vjen vetëm një mesajsh që është vota dhe audienca, ose bështete që një riu ka, që përse akton valencen politike. Asë gjithë tjetër në tokë. Dhe kur, dhe kur këte e themi përse të Amerikës, ku në partinë republikane ka personajze pa, pa fund. Sigurisht. Dhe ndërkohë në partinë republikane kanë që nga viti 2016 i cili vetëmi njëri që i përfajson ata është Donald Trump. Dhe në, në me një minimal akuzës. Akuzët po e po, por elektor, po flasim elektoralisht. Që do të thotë? Pra, dhe republikanet nuk unë griten dhe thanë në basit Zotit Trump nuk po them dështim, sa i dështim 2020 nuk ishte, por pa mas shkoj, shkoj si shkoj. Po një shkoj një edhe, edhe edhe me rezistencën që bëri që në fakt e vuri në pozitë shumë vështirë Partia Republikane me atë që ndodhi me ngjarjet e 6 tetorit në Capitol Hill, sërish nuk dëgjova nga Partia Republikane njerëz që sigurisht aty se ka dhe gar, por në thelb shumica vota mm. njerëzit qytetarët, ata që në fund fare vendosin, sepse atje vendos vendos vota, donin Trumpin. Dhe Trumpi prandaj edhe i, i qëndroi votës dhe vota përcaktoi. Shikoni çfarë ndodh në Shqipëri. Shqipëri tani është ngritur dhe kjo në fakt tregon dhe forcën e, e leadershipit së Liberishës. Ne është ngritur gjithë kjo narrativa mm -hmm. që Sali Berisha do të ikë se është kthyer në një problem. Po. E to, to. do është kthyer në, në për kosto. dhe askush nuk dhe askush nga këta që thonë këtë nuk harron faktin që Sali Berisha në ditën e vet më të zezë politike po themi në 14 maj, pa logo, pa vul, pa lek, pa seli, pa asgjë në këtë botë me 510, 510.000, 530.000 shqiptarë, sërisht me nduan dhe votuan, sepsa i është aty në krye. Pra, kjo vlen për, për, për gjithë demokratët ose opozitarët që se me nëjëherë bjën dhe prej e këti mekanizmi se me Sorosian, që ta heqim të bëmë Saliberishën, sepse realisht Saliberisha është problemi jo për demokratët. Saliberisha është problemi për kundështarët i cili në gjitha mënyrët të mundua të ekzekutohi politikisht, ndoshta edhe me nëjë në mënyrë në tjetër, dhe nuk ju arritë. Pra ndaj, si me thënë, kjo është një mesaj që duhet të dzuaj qartë pakten, sa i takon prodhimit të produktit final që danë zjene, bo, në në prande, dhe në të zinë. Abo rikëthimit, në rrasaj do të ndodhe, duhet lënë publiku të, prande, të vendos. Pra ndaj, Sali Berisha është në drejtë në vetë të flasi për rikëthime. Gjëse kërë oh. ka bërë, Sali Berisha rikëthimin, Donald Trump akomës ishtë angazhuar në politikë. <laughs> Berisha pjetë për një rikëthim tjetër, djë. që është aji i treti. Ndërko e mbyllë dhe përsorë, dhe kjo përsorësin, nuk ka më askush që asë një dushim se produkti kujt ishte, ishte reforma në drejtësi. Mm -hmm. Dhe se dhe se qëfar qëlimi ka, sepse gjithë për e shojmë se si uh, Fakti praktikisht... Fakti është që kundërshtarët politikë të Zotit Rama janë të paralizuar. Këta që thonë që, thon që në kemi një drejtsi të re, një drejtsi si pas të ndartë Amerikan, Amerikanë, bërshetën nga Amerikanët, kjo gjë ka rënë në narrativë kur bëjmë krasimin mes Donald Trump e Saliberishës. Donald Trump ka 91 akuza dhe kur dhe vetëm një shkoju për balë me odo unjo me akuzat dhe nuk ndodhe që tjetër, në tokoj sa Liberisha praktikisht ka një dosi që s'ka as një akuzë brënda dhe ka një mdjet muaj që është në arest shtëpije falë kësaj drejtsisëre. Pra që këtu narrative drejtsisëre ka rënë